shkollës Vëllezërit Trashër Lipjan. Zotri drejtar, jemi nga kursi aktrimet, ne deshëm të zhvillojmë një intervist dhe dë bëjmë ca pytje. Nga kjo shkollë dalin generata të shumëta. Tani jemi duke spikuar lëndën matematikës, kemi një sim simore shumëzimi numrave dhe pa tjetër që mund t'im pjës një dhe nëzënësit. Bukurash, si quesh? Unë quam Lazemi. Klasën përgatitore, mosha është 5-6 vjeqë. Si quen i bukurushe? Arjullë.